Duke filluar nga 1 janari i vitit të ardhshëm, 8 shërbime publike që ofrohen aktualisht nga pushteti qendror do t'u kalojnë bashkive të reja. Një decentralizim i fortë që do të reflektohet edhe te fondet që do të përfitojë pushteti i ri vendor. Kalimi i këtyre funksioneve së bashku me burimet e financimeve përkatëse do të ketë një efekt pozitiv në buxhetin vendor për shumën rreth 7.5 miliard lek, theksohet në relacionin që shoqëron projekt buxhetin 2016. Funksionet që kalojnë janë disa të tilla. Funksioni zjarfikseve, funksioni i mirëmbajtjes së rrugëve rurale rajonale. Po punohet intensivisht për ujitjen dhe kullimin. Fondi pyjor i kalon bashkive, së bashku me funksionin e inspektimit të pyjeve, që dohet një funksionin ndarë edhe për qeverisjen vendore edhe për ministrinë përkatëse. Funksioni i mësuesve të arsimit parashkollor, tashmë i kalon bashkive, së bashku me buxhetet përkatëse dhe sigurisht që edhe personeli ndihmës i arsimit para universitar, dohet një funksion totalisht në funksion të bashkive. Por edhe pse me më shumë kompetenca, bashkitë e reja do të mbeten të varura financiarisht nga qeveria. Në buxhetin e vitit të ardhshëm, fondet e parashikuara për pushtetin vendor do të arrijnë në total 31.3 miliard lek, me rritje 19% kundrejt buxhetit të këtij viti. Bashkia që përfiton më shumë fonde është Tirana me 2.5 miliard lek në total, pasuar nga Durrësi me 899.5 milion lek, Elbasani me 888 milion lek, Shkodra me 851 milion lek financime dhe Vlora me 666.1 milion lek. Më pak fonde kanë bashkitë vogla si ajo Pustec me 33.8 milion lek dhe bashkia Libohov me 53.9 milion lek.